Voilà. D'abord, merci, mesdames, messieurs, d'être présents. Merci à Monsieur le Premier ministre de son accueil. Nous avons en effet parlé très librement. Je constate les progrès significatifs que l'Albanie a réalisés. Faleminderit që jeni sot kaq shumë, faleminderit zotët kryeministër që më dhat fjalën. Vërtet është që ne folëm shumë lirisht me njëri tjetrin dhe konstatuam së bashku arritjet shumë domethënëse të Shqipërisë në këto kohë të fundit. Vous le savez, c'est une année importante pour l'Albanie puisqu'il y a eu déjà l'acceptation de l'Albanie dans l'OTAN, qu'il y a maintenant la demande d'adhésion à l'Union européenne, que vous avez passé un accord avec Frontex pour la surveillance des frontières extérieures. Il y a là donc toute une année 2009 très importante pour l'Albanie, pour les relations entre l'Albanie et l'Europe. Pra ju e dini që është një vit shumë i rëndësishëm 2009 për Shqipërinë, juve sapo jeni planuar në NATO, gjithashtu pikërisht në këtë vit 2009 keni bërë gjithashtu dhe kërkesën për kandidimin në Bashkimin Evropian dhe keni nënshkruar gjithashtu dhe marrëveshjen me Frontexin për rishikimin e kufive të jashtëm të Shqipërisë dhe sigurimin e tyre. Të gjitha këto janë momente shumë të rëndësishme për bashkëpunimin e Shqipërisë në vendet e Bashkimit Evropian dhe vetë Bashkimin Evropian. Alors je sais bien sûr que les Albanais, la population albanaise souhaite progressivement bénéficier de cette liberté de circulation avec un jour la suppression des visas. E di shumë mirë nga ana tjetër që shqiptarët dëshirojnë, shpresojnë dhe urojnë që gradualisht dhe progresivisht të shkojnë drejt asaj realizimit të kësaj dëshire që është lëvizja e lirë e tyre dhe derisa të hiqet përfundimisht viza nga detyrimi për të lëvizur. Je ne peux pas dire aujourd'hui quel sera le moment pour cette suppression, mais ce que je dis, c'est que l'Albanie avance en suivant la roadmap, l'agenda que nous avons fixé et progresse dans la bonne direction. Unë nuk mund ta them sot se kur do të ndodhi pikërisht kjo gjë, por mund të them sigurisht që Shqipëria është duke avancuar pikërisht në këtë drejtim dhe duke respektuar agjendën e parashikuar për të arritur në këtë rezultat. Alors, nous avons 5 conditions majeures. Kemi 5 kushte të mëdha për t'i plotësuar. La lutte contre le crime organisé, et sur ce point, je dois remercier l'Albanie d'avoir, et le gouvernement, M. Berisha, d'avoir été très énergique pour lutter contre la drogue, pour lutter contre le crime organisé. Des progrès ont été vraiment obtenus, et notamment par les mandats d'arrêt, nous avons pu avoir une très bonne coopération entre les services de l'Albanie et les services des États membres de l'Europe. Gjithashtu në këto kushte së pari është lufta kundër krimit të organizuar dhe sigurisht dua të falenderoj për këtë Shqipërinë, qeverinë shqiptare dhe zotin Berisha, sepse kanë qenë vërtet energjik në këtë drejtim, në luftën kundër drogës, kundër krimit të organizuar, ku janë bërë vërtet përparime të mëdha, konkretisht me realizimin e disa mandata arresteve të disa personave të inkriminuar dhe kjo në bashkëpunim të organeve shqiptare me vendet anëtare të Bashkimit Evropian. La deuxième condition, c'est une lutte active contre la corruption. Là aussi, les réformes ont commencé à porter leurs fruits, mais il faut poursuivre. J'ai encouragé le Premier ministre à continuer dans cette voie. Së dyti është lufta kundër korrupsionit. Sigurisht edhe aty janë bërë arritje dhe një punë shumë e madhe, ka reforma shumë të rëndësishme, të cilat kanë filluar të japin frutet e tyre, por unë e inkurajova zotin kryeministër që në këtë drejtim duhet vazhduar ende lufta me përpjekje të mëdha. La troisième condition, c'est évidemment la lutte contre l'immigration irrégulière, l'immigration clandestine. Et là encore, l'Albanie a vraiment fait de gros efforts et le témoignage des voisins italiens et grecs est à cet égard tout à fait satisfaisant. Et enfin, toujours, nous remercions aussi le gouvernement albanais d'accepter de mettre en œuvre les accords de réadmission pour les immigrés irréguliers.
Gjithashtu pika e tretë ishte lufta kundër imigracionit klandestin dhe unë këtu vërtet dua të falenderoj Shqipërinë që ka bërë një përpjekje shumë të madhe dhe për këtë dëshmi në këtë drejtim dhe dëshmi për këtë janë reagimet e qeverisë italiane dhe autoriteteve greke që e pranojnë një gjë të tillë së fundi. Qeveria ka planuar dhe ky është një tjetër gjë shumë pozitive të zbatojë marrëveshjen e ripranimit duke mos kthyer gjithë imigrantët klandestin që hynë në Shqipëri. La quatrième condition porte sur le système judiciaire. Et je dois dire que nous sommes évidemment très attentifs, non seulement en Albanie, mais dans tous les autres pays qui souhaitent adhérer à l'Union européenne. Nous sommes très attentifs à une bonne justice, à un beau système judiciaire qui soit évidemment indépendant, mais qui soit aussi vraiment parfaitement honnête, parfaitement équitable. Et là aussi, je remercie des efforts qui ont été faits et je souhaite apporter mon appui aux efforts qui devront encore être faits. Gjithashtu pika e 4, kushti 4 është puna që bëhet në sistemin gjyqësor. Është e vërtetë që për ne kjo ka një rëndësi shumë të madhe. Ne jemi shumë të vëmendshëm ndaj furive në këtë drejtim jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vendet e tjera të cilat dëshirojnë të bëhen anëtarë të Bashkimit Evropian, sepse dëshirojmë fort që drejtësia në gjitha këto vende të jetë një shtyllë e fortë, jo vetëm e pavarur, por edhe e paanshme dhe e ndershme. Dhe për këtë ne falenderojmë Shqipërinë për përpjekjet që bën dhe them se ne mbështesim shumë fort këtë lloj prirje. Enfin, la cinquième condition, c'est évidemment de disposer d'une très bonne sécurité des documents. Et alors là, bravo à l'Albanie, grâce au passeport biométrique, nous allons pouvoir là aussi avancer plus vite vers la libéralisation des visas. Gjithashtu pika e 5 është ne kemi thënë që duhet që të ketë një sistem shumë të mirë sigurie dhe këtu është rasti që të them bravo Shqipërisë për arritjen në realizimin e pasaportave biometrike, të cilat sigurisht do të premtojnë dhe do të bëjnë të mundur që të ecet më shpejt drejt liberalizimit të vizave. Et vous me permettrez aussi de dire de lancer un peu un appel, si M. Berisha le permet, un appel pour que les Albanais aillent demander la carte d'identité pour voter. Parce que aussi la qualité de la vie démocratique est importante à nos yeux pour que l'Albanie puisse un jour adhérer à l'Union européenne. Il faut vraiment montrer la maturité démocratique et plus les Albanais demanderont leur carte d'identité, plus ils voteront, mieux le profil démocratique de l'Albanie apparaîtra au grand jour. Edhe së fundi më lejoni, nëse zoti Berisha më lejon, të bëj një thirrje të gjithë shqiptarëve që të shkojnë të marrin kartat e identitetit, të shkojnë të votojnë, sepse duke kryer këtë, ata tregojnë që përmirësojnë cilësinë demokratike të vendit të tyre dhe profili demokratik, cilësor i një vendi është një ndër gjërat shumë të rëndësishme që ne e marrim parasysh sepse tregon pjekurinë demokratike të këtij vendi, i cili aspiron për të futur në Bashkimin Evropian. Voilà, et alors nous allons continuer, cher Monsieur le Premier ministre, à aider l'Albanie qui est dans le bon chemin. Et je rappelle que l'Union européenne, en 3 ans, va apporter 260 millions d'euros, ce qui n'est pas négligeable, et continuera à vous aider, non seulement sur le plan financier, mais aussi sur le plan technique. Et ma visite a cette signification, c'est pour moi un encouragement. Je veux vous donner un encouragement pour poursuivre dans la modernisation de ce pays et je suis sûr que tout cela nous permettra un jour de vous accueillir en Europe.